Ish-ministri i Mbrojtjes në vitin 2008, Fatmir Mediu, aktualisht deputet i zgjedhur për legjislaturën 2021-2025, nuk do të shkojë në gjyq lidhur me dosjen Gërdeci. Gjykata e Posaçme vendosi të rrëzojë kërkesën e SPAK për të shfuqizuar vendimin e Gjykatës së Lartë të shtatorit 2009 për pushimin e çështjes penale ndaj Mediut. Në atë kohë ish-ministri ishte dërguar si i pandehur në Gjykatë për akuzën e shpërdërimit të detyrës. Çështja ndaj tij u pushua për shkak se ai u zgjodh deputet në zgjedhjet e vitit 2009 dhe ligji i kohës i jepte imunitet nga ndjekja penale. Në vendimin e kësaj të martej në Gjykatën e Posaçme, gjyqtari Arjon Çela vlerësoi se ndonse tashmë nuk ka më pengesë ligjore, deputeti Mediu nuk mund të rimarrë cilësinë të pandehurit. Sipas Gjykatës, nga data e pushimit të çështjes penale nga Gjykata e Lartë në shtator 2009 dhe në vijim, prokuroria nuk i ka kërkuar përsëri kuvendit dhënien e autorizimit për nisjen e ndjekjes penale ndaj Mediut. Po sipas arsyetimit të vendimit, nga viti 2012 e në vazhdim, kohë prej së cilës deputeti nuk gëzon imunitet penal, prokuroria nuk ka ndërmarr hapa për ta ndjekur ato penalisht. Në kushtet kur prokuroria nuk e ka ushtruar ndjekjen penale për një periudhë mbi 10 vjet, dhe pse nuk ka pasur asnjë pengesë ligjore, arsyeton gjykata, ndjekja penale nuk mund të ushtrohet më. Pas shpalljes së këtij vendimi, burime pranë SPAK konfirmuan se do ta ankimojnë ato në Gjykatën e Posaçme të Apelit.